ka lipë në skele motor. Skele. Ka qenë gjatë fotoshootingut që kemi pas, më thanë shika që po na vjen një pamje apo del bukur fotografia, okay. Nëse dalmi pinonës tjetër. Edhe unë jo rrezikoj shumë. Për arsye që nuk kam qef stafi jam me rriziku. Okay. Do thotë, edhe unë marr këtë përgjegjësitë mas pari. Edhe unë mas pari hypa, e poshtë, thash perfekt del. Do thotë vish thar edhe me fustan të simkon, edhe ka qenë një moment shumë interesant kur besimin, do thotë nuk më kemu më afru se në fustan shkuar do më nivu me sri të poshtë. Edhe ka qenë ai do besim se edhe mbishkrimi i kësaj video ka qenë fenomenal sepse ka thonë s'ka kur gjatë që smujna me bona fem. Ja, ja, unë në mëndoj që këti kena të barabarta, kështu që mujna pas një problem. Unë do të jam jem shofire mirë, jam edhe nëse ka nevoj edhe me ljy, kom ljy, do të edhe modere, jam edhe me bavarinë, kështë këm problem, me kom hitë, kështë këm problem. Elus Regjin, një fotografi, blerina duke lyër murin. A po, dhe dhe kina shumë, e gjithashme, edhe nuk është mishkështo. Se kërështat e shta me ditje, gjithashme, dhe me thonë përzijesh, në gjithë dhe tajtë mund shumë kërë është puna me dojtë diçka bukur. Kërë është... Me kanë regjia dhe një fotografi poqe. Kjo ka qenë në zyre në fundit që kemi pas, kësoj, edhe kemi bu këtë murin e këmbu me Rafaela. Edhe të tëtë, në vike kesh për djemve, kështu që kom hypë dhe kom lyu, edhe kërgjo ka që një pjesë e mua dhe që kom bone. Nëse ka një dhe këta dhe njëherë masaj defekte që kom lyonë, paga shumë i ka të mërësu. Se një detajis dhe shumë. Nëse së më përqeke do të diçka i hesha e ndryshojsh a komplet, po tash këta në mënyrë profesionale heshin e ndreqen.